Dhe mtingujt e këngës së famshme Cry Baby të këngëtares Janis Joplin ka nisur mbrëmje artistike në nder dhe respekt të muajit të historisë afroamerikane. Ky është një aktivitet I përmasave botërore I cili zhvillohet në shumë vende të globit për të promovuar artin e këngës dhe të poezisë. E veçanta këtij aktiviteti ishte gërshetimi I kulturës afroamerikane me atë të talenteve të reja shqiptare. Nxënës të talentuar të kryeqytetit interpretuan dhe recituan në Durrës kryevepra artistike të poezisë të këngëve afroamerikane. Këta nxënës zhvilluan në vijë historike lëvizjen e të drejtave civile në Shtetet e Bashkuara. Përmes kësaj shfaqje me poezi dhe muzikë nga shkrimtarë kompozitor afroamerikan, u interpretuan mjeshtërisht kryeveprat të muzikës blues, jazz dhe soul, të cilat vijojnë të jenë superhite pavarësisht shumë dekadave që kanë kaluar. Një vend të veçantë zuri në këtë aktivitet edhe shtektimi letrar I shkrimtarëve të famshëm afroamerikan si Lofton Hughes, Chelsea West, Maya Angelou e të tjerë.